Seanca për konstituimin e legjislaturës së re të Kuvendit të Kosovës do të mbahet me 26 dhjetor, por sot mblidhet kryesia e vjetër për të përgatitur seancën e javës së ardhshme. Për të mësuar më shumë, do të kemi në këtë moment një lidhje të drejtë për drejtë me korrespondenten tonë në Prishtinë, Erjon Popova. Mirëmëngjes, Erjon. Çfarë pritet të ndodhë në mbledhjen e kryesisë që është sot? Po, Esmeralda, sot pas dy orësh mblidhet kryesia e vjetër e Kuvendit të Kosovës, e cila vendos për rendin e ditës së seancës tjetër konstituive, nga praktika e kaluar dhe nga ajo që është nashtën nga administrata e Kuvendit. Kjo kryesi vendos për rendin e ditës, më sakt vendos që në rend ditës të fosë Komisionin ad hoc për verifikimin e mandateve, pikën për betimin e deputetve, faktin se si të ullin në salën plenare deputetet e zgjedhur të legislaturës së re, si dhe zgjedhin e kryetarve dhe nën kryetarve të legislaturës së shtatë të Kuvendit të Kosovës. A janë dakortuar të gjitha partitë, subjektet politike në Kosovë për të konstituar parlamentin në këtë datë, apo mund të ketë dhe surpriza? Në parim janë deklaruar që jëmë për këtë datë, në shtyrjen e datës konstituive, cila ishte caktuar nga presidenti më 24 dhe më pas u shtyme 26, në atë letër thua që me kërkesë të shumicës partive parlamentare seanca është shtyrë për dy ditë për shkak që 24 është ditë feste dhe është ditë pushimi në Kosovë, nuk ka pas ndonjë reagim kundër, të paktën e që i bje heshtë jashtë pohem. Atër, nëse këthemi pak tek marveshja mes LDK-s dhe vetë vendosjes, ka patur një deklarat të Abdullah Hoti që thot që nuk heqin dorë nga presidenti, në të kundër do kalojnë në opozit, nga nga tjetër Albin Kurti është i gatshëm shkojnë në zgjedhje të parakoshme, si duket kjo situatë në Kosovë? Po, është e vërtet, më brëm në një emision televiziv këto në Kosovë, Abdullah Hoti ka thënë që nëse LDK nuk merë presidentin, LDK mbetet në opozit. Por, duhet të sharojmë diçka nga regulorja kuvendit dhe nga ligjet në Kosovë, nga jo që na është thëna dhe na është sharuan nga sekretari kuvendit këtu në Kosovë, Kosova nuk mund të shkoj në zgjedhje pa konstituar kuvendin. Do me thënë, duhet gjithsesi që partit politike të paktën të bijen dakord që të vendosin të votojnë kryetarin dhe nën kryetarit në mënyrë që më pas të aqojnë vendin në zgjedhje, por pa konstituimin e kuvendit, Kosova nuk mund të shkoj në zgjedhje, dhe është një fakt tjetër, konstituimi i kuvendit nuk ka një afat të caktuar, seanca duhet të njësë pa tjetër në ditën e 30 e që i bje me 26, por nuk ka afat se duhet kur duhet të përfundoj, dhe më thënë mund të zgjas edhe me muaj dhe kjo ka ndodhur më herët në Kosovë. Faleminderit Erjon për këtë informacion. Ishim me korespondenten tonë në Prishtinë, Erjon Popova, këshilli i lartë i prokurorisë në vim të procesit të vlerësimit të kandidatëve për drejtues të prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, njoftoi se ditën e sotme në këshillin e lartë gjyqësor do të zhvillohen intervistat me të tre kandidatët në garë. Intervistat me kandidatët do të regjistrohen dhe do të zgjasin 30 deri në 45 minuta.